Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse i keni këto shenja në lëkurë, ato po ju sinjalizojnë probleme të mëdha shëndetësore. Lëkura është organi më i madh i trupit tuaj, kështu që është shumë e çuditshme që shumë sëmundje të brendshme mund të shkaktojnë ndryshime në lëkurë. Në një farë mënyre, ju mund ta mendoni se lëkura juaj është si një dritë për trupin e brendshëm. Shumica e dërmuese e sëmundjeve të ndryshme mjekësore mund të manifestohet me komplikime, reagime ose zbulime në lëkurë. Artimi një liste të çdo simptome të lëkurës për çdo sëmundje të brendshme do të ishte e vështirë, por nëse keni këto shenja të lëkurës, ju mund të kuptoni shumë probleme serioze që lidhen me shëndetin tuaj. Ja, cilat janë ato? Kruajtja. Kruajtja e vazhdueshme mund të jetë një shenjë e limfomës Hodgkin. Ky është një lloj kanceri që prek qelizat e bardha të gjakut, të quajtur limfocide, dhe simptoma është më zakonshme në sëmundjet dhe në nyjet limfatike të zgjeruara të qafës, në sqetulla ose në ije. Lëkura më e trashë dhe më e errët. Disa njerëz me diabet mund të kenë lëkurë të errët ose të trashë në pjesën ku paloset lëkura. Është një zonë me hiperpigment ose errësuar, që zakonisht ndodh në pjesën e prapme të qafës. Sidomos tek fëmijët, kjo është një shenjë që mund të kontrollohet për diabet. Mjekët thonë se kjo gjendje, në të cilën lëkura ngjitet dhe errësohet në zonat të caktuara, mund të jetë një shenjë dukshme e diabeti. Gjendja mund të ndodhet tek njerëzit krejtësisht të shëndetshëm ose edhe për shkak të medikamenteve të caktuara. Lëkura e ngrohtë dhe e djersitur. Lëkura e ngrohtë dhe e lagësht mund të jetë një shenjë e një tiroide tepëraktive. Një tiroide tepëraktive ose jo aktive mund të shkaktojë ndryshime në mënyrën se si ndihet lëkura juaj. Tiroidja është një gjendër në formën e fluturave në qafë. Liron hormonet që përfundojnë në rregullimin e metabolizmit, rrahjeve të zemrës, temperaturës së trupit. Për disa njerëz, tiroidja mund të jetë tepëraktive, duke bërë më shumë hormone tiroide se sa trupi kërkon, ose jo aktive, duke bërë shumë më pak. Të dyja rastet çojnë në një grup të gjerë të simptomave të mundshme në të gjithë trupin, duke përfshirë dhe lëkurën. Ndjeshmëria ndaj diellit. Kjo është një simptom e lëkurës që mund të tregojë lupusin. Ndjeshmëria ndaj diellit është një nga shenjat më të ndryshme të lëkurës që mund të tregojë lupusin, një gjendje në të cilën sistemi imunitar i trupit sulmon organet dhe indet e veta. Një masë dhjamore mes shpatullave. Njerëzit me sindromin Cushing mund të keni një grumull të madh të dhjamit mes shpatullave të tyre. Kjo sepse gjendra e veshkave prodhojnë më tepër kortizol, hormonin e stresit. Një nga simptomat e shumta të kësaj gjendje është një masë dhjamore vendosur midis shpatullave. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë e tu. Mos e anashkaloni. Ja 8 sëmundje të rënda që mund të sinjalizojë lëkura juaj. Bëni mirë që t'i dini këto. Probleme shëndetësore mund të identifikohen lehtë nga pamja jonë dhe nga lëkura jonë, ajo e cila është një tregues kryesor. Kjo është arsyeja pse është kaq e rëndësishme të jeni të vetëdijshëm për sinjalet që mund të tregojë lëkura juaj. Në këtë video do të tregojmë disa probleme të zakonshme të lëkurës, të cilat mund të shfaqen nëse keni një sëmundje në trupin tuaj. Njollat e errta. Njollat e errta që papritmas shfaqen në lëkurën tuaj mund të jenë një simptom e mosfunksionimit të mirë të veshkave, sëmundjes Addison. Njerëzit me këtë sëmundje mund të ndjejnë dhimbje në muskuj dhe në nyje, dhe mungesë oreksi. Ata kanë presion të ulët të gjakut dhe sheqer të ulët të gjakut. Të gjitha këto simptoma mund të jenë jashtëzakonisht rrezikshme. Nëse i keni këto, bëni një takim të menjëhershëm me mjekun tuaj për të marrë përfundimin e analizave tuaj. Arna të bardha. Sëmundja e lëkurës ku humbet pigmentin quhet vitiligo. Ajo zhvillohet kur qelizat e quajtura melanocite, të cilat vriten nga sistemi imunitar i trupit, duke shkaktuar në sipërfaqe të lëkurës këmbëve të bardha për shkak të qelizave që nuk prodhojnë më pigment.
Vitiligo mund të shfaqet si pasojë e mosfunksionimit të veshkave. Është e mira të caktoni një takim me epidermologun ose dermatologun. Puçrat e kuqe të vogla në lëkurë. Puçrat e kuqe të vogla mund të dalin si pasojë e alergjive nga ushqimi, kimikatet në shtëpi, barnave mjekësore apo edhe sëmundjeve ngjitse. Sidoqoftë, është më mirë të drejtoheni tek mjeku, sepse reagimi alergjik mund të çojë në pasoja shumë serioze, të tilla si sindroma e lejt. Entja. Nëse keni entje çdo ditë, ja vlen të shkoni te një mjek, sepse ato mund të jenë një shenjë hipertiroidizmi. Kjo gjendje mund të ndodhë kur gjendja e tiroides nuk arrin të prodhojë sasi të mjaftueshme të hormoneve. Simptomat e mposhtme mund të shoqërohen me këtë sëmundje. Lëkura e thatë, edem e fytyrës dhe e gjymtyrëve, humbje e flokëve, thonjë të brishtë, dhe shtim në peshë, nëse keni këto, shkoni më njëherë tek mjeku për të bërë një vizitë. Numër i madh i nishanëve të reja. Ka shumë mënyra pse mund të shfaqen nishanën në lëkurë. Një bazë është dhe trashëgimia. Nëse prindrit tuaj kanë shumë nishane të mëdha, ju gjithashtu mund t'i keni ato. Arsyet të tjera mund të jenë ekspozimi tepërt i rrezeve ultravjollës ose mosbalancimi i hormoneve. Në shumicën e rasteve janë të padëmshme, por nëse numri i tyre rritet me shpejtësi, ato janë të dhimbshme ose ndryshojnë në ngjyrën në madhësi. Kjo është një arsye më shumë për të vizituar tek mjeku për të marrë një specifikë të kësaj sëmundje. Akne dhe pore të bllokuara. Ka shumë arsye për puçra. Vaji shumë i butë që pengon porët e fytyrës, mos balancimi i hormoneve dhe problemet të tjera të tretjes. Puçra është gjithashtu një pasoj, sigurisht e nevojshme të sigurojnë kujdesin e duhur për lëkurën e fytyrës. Me gjitha të, për t'i hequr qafe, ju duhet të gjeni arsyen e parë, dhe kjo mund të bëhet vetëm nga një specialist. Plasaritjet e lëkurës. Arsyet e çarjes të lëkurës mund tjetë mungesa vitaminave, çekulibrit hormonal, reakcionet alergjike, psoriasis dhe disa sëmundje të tjera. Kur plasaritja është e fortë dhe shoqëruar me simptomat të tjera, duhet të jetë një shenjë e një sëmundje të rëndë, por edhe nëse nuk është, vlen të shkoni gjithsesi tek mjeku për një vizitë specifike. Djersitja e tepërt e duarve. Nëse jeni brenda një hapësire të mirë të ajrosur me temperatura optimale dhe nuk jeni nervoz, atëherë nuk duhet të djersisni. Arsyeja për djersitje të tepërt mund tjetë gojatore toksike për tupër hapur, ose sëmundje grave, një sëmundje autoimune që ndikohet nga tiroide. Si pasoj, lëkura bëhet e hollë dhe djersin vazhdimisht. Nëse diçka e tillë ngjashme ndodh me ju, shkoni tek një mjek për të marrë një specifikë të kësaj sëmundje. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informon dhe miqtë tu. Keni probleme me djersitjen e tepërt? Ja nga se mund të vuani. Jeni të bezdisur nga djersa? Në fakt, ajo është arsyeja që ne vazhdojmë të ekzistojmë, për ndryshe nxehtësia do na kishte vrarë. Ndërkohë që luftoni me djersën gjatë gjithë ditëve të nxehta të verës, mendoni për aftësinë e lëkurës për të djersitur është një nga mënyra që na mban gjallë. Megjithatë, nëse jeni mbi 40 vjeç dhe vëreni që çarçafët janë në qull kur zgjoheni, ose pëllëmba e dorës është gjithmonë e djersitur, edhe kur keni në diell, mund të jeni duke vuajtur nga një gjendje e fshehtë shëndetësore. Mund të jeni duke hyrë në fazën e premenopauzës, duke qenë se gratë fillojnë të përshpejtojnë afshet e nxehta gjatë 40-tave për shkak të ndryshimeve hormonale. Këto ndryshime që shkaktojnë djersitje gjatë gjithë natës zakonisht zgjasin 4 deri në 8 vjet. Megjithatë, jo të gjitha rastet e djersitje gjatë natës lidhen me menopauzës apo temperaturën e lartë. Ka edhe arsye të tjera pse gratë djersisin më shumë se zakonisht. Ja cilat janë ato arsye? Vuani nga diabeti, niveli i ulët i sheqerit në gjakë, është një nga shkaktarët më të zakonshëm të djersitjes. Jo të gjitha rastet e nivelit më të ulët të sheqerit në gjakë do të thotë se vuani nga diabeti. Megjithatë, janë më të rrezikuar nga kjo sëmundje kur arrinë në mes të 40-tave. Nëse nuk kryeni mjaftueshëm aktivitet fizik dhe keni fituar shumë peshë rreth belit, gjasat janë më të larta për zhvillimin e diabetit të tipit 2.
pa përmendur faktin se të qenit mbi pesh bën që njerëzit të djersisin më shumë. Keni probleme me gjumi. Çrregullimet e gjumit shkaktonin gjithashtu djersitje të tepër. Djersitja e tepër është një nga simptomat e zakonshme të apnes së gjumit, që shkakton bllokim të rrugëve të frymëmarrjes kur flini. Kjo gjendje është më e zakonshme te meshkujt sesa te femrat. Megjithatë, rreziku për apne në gjumë rritet shumë me ndikimet të grave që kalojnë në fazën menopauzës. Tiroidia është jashtë kontrolli. Hipertiroidizmi përshpejton metabolizmin dhe mund të shkaktojë rënje në pesh. Çrregullimet e rrahjeve të zemrës dhe djersitje të tepërt. Çrregullimet e tiroides do të nisin kur grat janë mbi 40 vjeç dhe mund të shkaktojnë simptoma të ngjashme me ato të menopauzës. Madje mund të përshpejtojë edhe kalimin në fazën e menopauzës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.